Qytetarët, për çka po na pret, edhe nëse ka njerëz që janë kundër, le dalim dhe të kundërshtojmë. Edhe presidenti Osmani gjithmonë ka thënë që është kundër, që është vetëm një ajo që nuk mund të bëhet ndryshe asociacioni komunal. Unë e kam dëgjuar kryetarin e kuvendit kur thotë asase askse. Besoj e keni dëgjuar dhe ju. Unë e kam dëgjuar Besnik Bislimin do thonë që veç nëse përmendet asociacioni negociator, unë jap dorëheqje. Unë e kam dëgjuar zotin Kurti të thonë kur asociacion Kosovë dhe tash ka filluar me na fol. Jo, lët botë si kërkesë e Serbisë, të shohim çfarë asociacioni, jo asociacion të maleve të sharrit, jo të fushave të futbollit, e ku ta dion. Pra, as në diskurs nuk janë më radikal, e mos flas në veprime gjë. Nëse ti lësh pe aq kollaj për një pal targa, sigurisht që ki më lëshu pe për këto çështje që janë qendësore dhe impresion direkt ndërkombëtar. Pra, ju thoni se qeveria do të thotë jo asociacionin e japim veriun për luajtjen e Preshevës. Unë nuk po hyj në si matematika. Jo, kështë hyj, po jo, për të ceni për të japim verim për luginën e Preshevës, abdin është shumë po tinglon element tregtie. Unë s'po dua ashtu, veç unë po dua me tregu, hajde ta bëjmë një marrëveshje që zgjidhet përfundimisht çështjen mes Kosovës dhe Serbisë dhe që na bjen njëje në ndërsjell. Nëse ne ka një popullsi në Kosovë që nuk po don me jetu me anë a këti regullimi shtetëror, dhe në Serbi ka një popullësi që nuk po dënë me jetu brenda ati regullimi shtetëror, kjo përshka këtë një histori ku ashtu qysh ka qenë, dhe ato kanë vazhdimësi teritoriale, hajde të flasim. Por Serb ka dhe në... Serb ka dhe në Shtërpës, ka dhe në Graçanicë. Ka dhe ata janë të integrum, gjemë. Barikada në Shtërpës, asë në Graçanicë nuk kemi. Janë të integrum, shqyqër, edhe shumë mirë. Unë kisha pas qef me më integru edhe ata në veri, po përshka këtë destruktivitetit të Serbisë sidomos, kjo nuk ka ndodhë. Por ata nuk do të duan të jetojnë në Kosovë, në Kosovën e pavarur, me Serbët e veriu që i bashkohen Serbisë. Cilët ata? Këta në jugë. Po kjo është parazgjykim. E kanë thënë vetë, Serbë, pra... Ama, mire... Edhe kryetarët e komunave tjera të Serbskës janë, të vëqicit janë. Jo, për kryetarët unë se kam problem. Mire, po jeta një Serbi në Graçanicë, letë përëmi të sinqertë, nuk është absolutisht e njëjtë me një Serbë në veri.